Pert mjekoligjor denoncuar kryerjen e autopsisë në kundërshtim me ligjin nga një band që donte të fshihte të vërtetën mbi krimin. Tashmë nuk ka asnjë dyshim se Lear Kurtit i morën shpirtin xhelat me uniform. Dhe pasi i morën shpirtin e dërguar në spital. Dhe pasi e dërguar në spital në kundërshtim flagrant i bën autopsin pas një konsent, pas një prani të familjarve apo të avokatit të ti. I bën si band për të fshehur krimin e tyre të shëmtuar. Një akt i tillë mund të ndodhte vetëm diktatura, mund të ndodhte vetëm diktatura kur në vendet lira. Në qofë se ndërgjegjit e këtyre banditve më uniform nuk do rëndon të vrasja dhe krimi. Ata do bënin gjithë çka për të zbardhur në mënyrë më të kristalt këtë të vërtet tragjike. Ata nuk do mund bënin kur mashtrime dhe trillime se ishin dy, se po qëndronte i dyshim të para një lokali, se e dërguam të gjallë dhe vdiq në spital, dhe se mbi të nuk kishte shenja dhune, në një kohë kur ama, që pa trupin e saj në shtëpis, se kum nuk e thritën, e gjenate me hematoma, nga koka të këmbët. Në qofë se këta dorin të zbardhin të vërtetën për një 32 vjeçar që i morën shpirtin, këta kur nuk mund të shkelnin procedurën strikte të investigimit në rastet të tillat ngjashme, e cila kërkon të paktën 12 orë të lihet ku foma e të ndjerit dhe pastaj të bëhej autopsia. Dhe kur me një ekspert të vetëm, në presionin dhe terrorin e një banditi si Ardi Veliu, por gjithnjë nga një grup ekspertësh të betuar për të thënë qytetarëve të vërtetën mbi gjetjet e tyre. Të gjitha këto u bën me urdhër të Edi Ramës dhe Bledi Çuçit. Me urdhër të Edi Ramës dhe Bledi Çuçit, viktima u deklarua i dyshim për delinkuent. Me urdhër të Edi Ramës dhe Bledi Çuçit, Ardi Veliu deklaroi se policia e çoi të gjallë në spital. Me urdhër të Edi Ramës dhe Bledi Çuçit, një lloj si në shpellat e mafjes me u bë me super urgjencë kundërshtim me ligjin autopsia, vetëm për të fshehur të vërtetën. Me urdhër të Edi Ramës dhe të Bledi Çuçit, u gjetë dhe droga në stomaku, qesja plastike me drogë në stomaku në viktimës. Me urdhër të Edi Ramës dhe Bledi Çuçit, u tha se ai vdiq nga overdoza. U vra për zdyti, pra vra si vërtet për zdyti i lartë Çuçit, i lartë Kurtit, është Edi Rama dhe Bledi Çuçi me kriminelin e tyre më uniform, Ardi Veliu, ndaj dhe urftoj qyetarët të vazhdojnë protestën me të gjithë forcen dhe format e kësaj, në mënyrë që këto krime të mos përsëriten,
mos vritë 32 vjeçari, mos të mbytë 32 vjeçari në makinat apo stacionet e policisë. Sikur të mos ishte njeri. Tregimet e dëshmitarëve për ngjarjen janë rënqese. Mos harroni se secili prej jush mund të jetë viktimë radhës nga këta banditë të droguar, të cilë kryen veprimet pa kontroluar apo diktuara vetëm nga droga që marrin dhe droga që shpërndajnë. Unë jam sot këtu gjithashtu për të mshprehur dhe rikonfirmuar mbështetjen e plot për suksesin e vërtet të lëvizjes sindikaliste universitare. Sot, pedagogët e universiteteve dhe studentët protestojnë dhe kanë bojkotuar mësimin. Me këtë rast, i garantoj se Partia Demokratike merë mbështet të gjitha kërkesat e tyre dhe merë përsi për absolutisht adresimin me përparësi të plot të çdo kërkese që ata kanë paraqitur drejt sot, madje dhe përmirësimet e tjera. Nuk mund ketë asnjë dyshim se rrogat e pedagogëve të universiteteve tona s'mund t'jen asnjëherë dhe kur më të ulta se ato të Prishtinës. Se buxheti shkencor do të shumë fishohet. Se çdo student do të marrë të paktën 100 euro subvencion për shtrejtimin e jetës në kushtet e sotme.